për si rrjedhoi këtij bilanci, iranianët kanë goditur rreth 5600 objektiva ushtarak në gjithë vendet e gjirit, përfshi këtu edhe Izraelin. Kemi rastin kur mund ta themi tashmë që Irani ka vrarë 13 ushtarë amerikanë dhe ka plagosur 300 të tillë. Kemi goditje që ka bërë Irani në të gjitha bazat amerikane në rajon, siç ishte goditja e dieshme në bazën Sultan, në bazën ajrore në Arabi Saudite, ku dëmtoi për herë të parë një avion, nxorri jashtë luftimit dhe goditi një avion AWACS, që është një avion radar Boeing 3 që kushton deri në $1 miliard, që është syri dhe veshi i aviacionit amerikan kur godet objektivat në Iran. Në 2 ditët e fundit kemi patur objektivat amerikane që kanë goditur kryesisht në Iranin perëndimor, edhe në kufi me Kuwaitin, po edhe në zonën e Arabistanit, po edhe poshtë në zonën e gjirit. Duket qartë që amerikanët janë duke goditur objektiva ushtarak që do të përgatisin një sulm me trupa drejt ishujve iranian në ditët e ardhshme. Ndërkohë kemi vijimin e goditjeve të Iranit përveç vendeve arabe që thash, pra përveç Jordanisë, që është goditur gjithashtu që s'ka qenë përfshirë deri tani në konflikt, përveç Emirateve, përveç Katarit, përveç Bahreinit, përveç Kuwaitit, përveç Irakut, përveç Kurdistanit, kemi edhe përveç Izraelit, kemi edhe goditjen për herë të parë në Jordani, gjë që e fut edhe mbretërinë hashemite në këtë hartën e konfliktit. Gjithashtu konflikti është zgjeruar edhe me 2 zhvillime tjera të rëndësishme, që është hedhja e hudhëve, nga ana e hudhëve dihet 2 raketa në jug të Izraelit, por edhe përfshirja e një lufte të mirëfillt në veriun e Izraelit dhe në jugun e Libanit, pra të forcave ushtarake izraelite, të cilët janë futur në jugun e Libanit dhe po luftojnë me ushtrinë e Hezbollahut. Kemi rreth 1000 e ca vrarë nga Hezbollahu deri tani.